Republika Kosovës për mes qeverisë në këtë rast, sepse aja është kompetente për këto qështje, ka formuluar sakt qëndrimin e vetë, se si do të pozicionohet saj për këtë qështje së dinarit. Aja është një pozicion shumë i qartë dhe pa dy kuptimësi. Ka dhe një përpjekje tjetër pastaj ndërkombëtare që me mujtë me gjithë një hapsir të afrimit të qëndrimeve. Deri tash kjo nuk ka ndodhë, nuk kam ndonjë mendim specifik se a do të ndodhë kësaj radhe, sepse Kosova është plotësisht në të drejtën e saj dhe është një çështje që sa i përket legitimitetit të vetë vendimit, është nuk ka kërkush vretje, nuk ka kërkush kritika. Pra vendimi është i Kosovës, është i duhuri dhe është ajo që na është nevojitur. Sa i përket kësaj se qëfar pasoja ka shkaktuar ajo, ato mund të adresohen, se cila, një të veçant, sa i përket jetës praktike, se si funksionon komunitetit, sërbatje, pagat, beneficionet, pensionet, e qëka janë ato, ato mund të gjendet në do një zhjide se si të paguhen, se si të kryhen këto, mirë po se a do të kthehet sërish dinari, si çështje e valutës, se transakcionit në Republikën e Kosovës, o nuk besoj që ka këthe mrapa ma.